Temperaturat e larta gjatë stinës nxehtë bën shkak që gjatë kësaj periudhe numri i qytetarëve që kërkojnë shërbim mjekësor të jetë më i lartë. Mjekja Esmeralda Papamusta, duke listuar rastet më specifike, saktëson se kryesojnë gastroenteritet, të cilat janë infeksionet të stomakut dhe zorrës së hollë. Personat e prekur mund të kenë diare të përzierë, të vjella apo dhëmbje barku. Shkaku kryesor i gastroenteriteve janë ushqimet e kontaminuara. Gastroenteritet zinë vëndin numër një, por si vjetë ne kemi pasur faktikisht edhe sëmundjet të tjera që kanë pasur incidencë më shumë se sa vitet e kaluara. Si për shembull, helmimet nga ushqimet duket sikur janë shtuar më shumë se ç'ishin vitin e kaluar. Ndoshta kjo vjen edhe prej temperaturave të nxehta, si vjet vera ka qenë faktikisht shumë e nxehtë me temperatura shumë të larta dhe me disa ulje ngritje disa ditë për shembull me luhatje temperature që faktikisht kjo ka dhënë ato luhatjet e mëdha në shifra, domethënë për sa i përket. Helmimet kryesisht kanë ardhur nga ushqimet, kjo vjen nga një mos respektim i higjienës së ulët, qoftë edhe nga vendet që i tregtojnë këto ushqime, qoftë fast food ose qoftë ambiente të hapura, por qoftë nga vet pacientët që po me ato duar për shembull mund të prekin shumë sende objekte dhe pastaj mund të hajnë konsumojnë ushqim. Pranë repartit urgjencës në Spitalin Rajonal Durrës, në çdo 10 raste të paraqitura për trajtim mjekësor, 8 i përkasin gastroenteriteve, ku për jashtim nuk bëjnë as helmimet nga akulloria. Kemi pasur dhe fenomene po dhe nga akulloria, kemi pasur helmime nga akulloria, duke qenë se ato janë produkte të qumshit që bëhen me qumësh, sikurse dhe torta dhe ne i këshillojmë pacientët që të kenë kujdes me konsumin e produkteve të vezës edhe të qumshit, sidomos në verë në ambiente të hapura, të kenë kujdes pasi salmonella është një nga shkaktarët që ndikon në diare të tilla, shkaktuara nga këto. Por sa rrezik paraqet ky lloj helmimi në mënyrë të veçantë te fëmijët? Është goxha e rrezikshëm pasi një fëmijë i vogël në momentin që ka gastroenterit, ka një helmim ose ka një diare, i luhaten me një herë ekuilibrat hidroelektrolitik, pra i prishen me një herë balancat dhe e përjeton më në mënyrë më të rënduar se sa një i rritur. Duke qënë se një fëmi i vogël nuk e ka imunitetin optimal njësoj si një i rritur, po themi mund të ketë në maksimumin e ti më të mirë 80-90% të përafërt me të rriturin, normalisht e përjeton më keq, simptomat mund t'i ketë dhe më të rënda. Por fatmirësisht shumica e tyre kape në kohë dhe trajtohen në kohë dhe fëmia e kalon dhe më lehtë më mirë. Sezoni veror dhe fluksi i lartë i përqendruar në zona turistike shoqërohet me raste të intoksikimit dhe gastroenteriteve për shkak të mos respektimit të kushteve të higjienës si dhe konsumimit të ushqimeve të pakontrolluara. Për këtë arsye, bluzat e bardha këshillojnë të tregohet shumë kujdes duke mos anashkaluar rekomandimet e specialistëve të fushës.